Paraqitja e drejtuese së re të shishit në Komisionin e Sigurisë ka ndezur debatet mes opozitës dhe mazhorancës për çështjen e Kosovës. Edhe pse ishte thirrur për analizën vjetore si dhe për të ballafaquar me opozitën, raportimi i parë i Vlora Hysenit ka dështuar pasi mbledhja shtyr në një moment të dytë. Në Komisionin e Sigurisë debati nisi, nëse do duhej që mbledhja të zhvillohej me dyert të hapura apo të mbyllura, ndërsa opozita kërkoi që mbledhja të zhvillohej me dyert të hapura. Si pikë të dytë kemi standë dëgjimore me drejtoresh e shërbimit informativ shtetror. Kërkuar nga grupi deputetit Partisë Demokratike, nga grup deputetë grupit parlamentar të Partisë Demokratike. I vetëm moment ku Hyseni foli ishte gjatë debatit të Ervin Salianit me Nasip Naçon. Po pra kemi thirrur zonjën këtu dhe do vazhdojmë atë. Po jo më mënyrën se si zhvillohet u sem pronari. Jo, më unë jam. Ose ai merr edhe ti në gjë tjetër. Me rikthimin në sallë pas minutave të pushimit, Naço u kërkoi që prezent në sallë të ishin vetëm deputetët me certifikat sigurie. Interuar kryetari Komisionit të Sigurisë. Jo, ka shpjegim votës. Interuar kryetari Komisionit të Sigurisë. Ka shpjegim të votës kundër, ka votu kundër. Në pjesën e tretë të diskutimit, Caljani ngriti pyetje për shkarkimin e Hysenit në Kosovë dhe pse ka vizituar Beogradin. 5 minuta pushim, seanca do vazhdojë me ata që kanë certifikat sigurie në përputhje me ligjin. Mos u prek këtu në kuzhinë. Jo mos e sas. Ka qenë Naço që sërish ka kujtuar procedurën. Kryetari i komisionit konfirmoi se deputetët nuk kishin certifikat sigurie ndaj dhe shefja e shishit nuk u mund të raportoj. A ka qenë arsye e shkarkimit nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencë, siç flitet lidhjet me Serbin apo jo? Së dyti, ka pasur akuzë tjetër në media në kohën që është emëruar në krye të shërbimit për udhëtimin, qëndrimin para apo gjatë ushtrimit detyrës si drejtuese e shishit në Beograd. A ka një përgjigje për këto? Sepse mund të shfryhen në publik, po nëse jo, janë çështje që shqetësojnë Komisionin e Sigurisë. Jashtë sallës për media, Caljani akuzoi mazhorancën por pranoi se nuk kishin certifikat sigurie. Gjithë të tjerët nuk kanë certifikat, nuk bërën do të korumi, kur pa i se kolegët dhe certifikat, ju do vini në kalendat greke dhe raportoni. Falem dhe, sa e sa mbullet. Në rendin e ditës ishte raporti vjetor i shishit, por edhe të dhënat e shërbimit informativ të shtetit të mbi krizën e Kosovës. Edhe një. Nuk ka asnjë sekret, ma lër mua ta mbaj. Edhe një, sa po do të lexoj ligjin nuk ta letror. Po cili është sekret shtetror? Ku e di? Unë për këtë punë jam. Ora po ti si pronari këtu? Unë për të do të lexoj ligjin kaq. Po jo, më çaj ligjin. Ta kuptosh që ta mësosh që në këtë vend ka ligj. Do të lexoj vetëm ligjin kaq. Por ka përgjegjësi para ligjit, ti s'ke asnjë detyrë fare se ti çaj e këtu. Sanca, mbyllet, faleminderit zonja, drejtoresh. Shumë mirë.